Nuk të kam sharë, as nuk të kam rënë kur. Vetëm të kam thënë, aj në hapsirë ati largë, jam unë. Në jetë, në artë, vrasësit me të mëdhenjë janë prikacaket. Mjeshtria atyre, gjuajtja në gabime, dhelpria. Ti me së të dua është vëglosh, ti me së të ecësh me kembe të tua, mbi të keqen, mbi të miren, me ndo me kokën tënde, kur mos pështyej në dashuri, as në ple, mallkimi fisit. Shkolla jota antike, të dish të qelesh dhejë në shtepis në çdo kohë, të dish të thuash fjalën kur duhet thënë, urrejtja është më rëndë se vrasja.